Në një bot ku teknologjia zhvillohet me shpejtësi të pazakont, zanati mbetet një force pandryshueshme që i reziston kohës. Edhe pse shumë sfidohen nga avancimet e reja teknologjike, zanatçiut i besohet në aftësinë e tij. Në këtë material do të shqyrtojmë se si zanati në thelbin e tij të thellë tradicional ka gjetur një mënyrë për të ekzistuar dhe evoluar në një mjedis ku teknologjia ka marrë një rol kyç. Në fakt, në qoftë se i referohemi pjesës së zanateve në Shqipëri, jam pak zanate të tilla që mundet të japin atë lloj kontributi në buxhetet e individëve apo të familjeve, të tilla që të justifikojnë vetveten për një pritshmëri më të madhe në raport me atë që konsiderohet e ardhmja e të rinjve. Unë do thosha që disa profesione pastaj me kalimin e kohës e humbasin rëndësinë, për shembull profesioni i këpucarit apo profesioni i marangozit apo profesioni samargjiu, siç mund të thëjmë përpara dhe të tjera, pasi vetë jeta është në një dinamik të tillë e cila i zvendëson disa profesione të vjetra me profesione të reja. Në një rrugicë të bukur të kryeqytetit të Tiranës, gjejmë këpucarin Kutimi Mera, i cili çdo ditë udhëton nga qyteti Elbasanit për të mbërritur në biznesin e tij të këpucarit. Kujtimi shprehet optimist për punën e tij, sipas tij, pavarësisht daljes së teknologjisë, puna e këpucarit nuk zhvlerësohet. Kjo punë është jo e zbehur, po e mbaruar. Që po ti numrosh sot me sa njohun këtu janë me kokrë, se me emër ka shumë. Po jam amator. Për mu unë e bëj me kënaqësi. Dhe për punën që baj, unë kënaqem vete, shpirtërisht, për atë punë që baj. Tani, fitim prurës u shqesh, nuk e zgjat dorën kujt. Jo se do bahesh i pasur, po jenë atë të përditshme, punon, kënaqesh me atë që ban. Të rinjt dukshëm nuk e zgjedhin të profesion dhe kjo për shumë arsye, të cilat nuk lidhen vetëm me zvendësimin nga teknologjia, por me sa duket edhe pagesa. Ndoshta dhe është se tani rrugët janë të mundshme për atë që mendon dikush këtu, dikush jashtë. Unë e kam provuar edhe jashtë, pra themi se e mira është këtu ku ke le. Themi pse jo, edhe të tjerë ta pasojnë të punë. Do ishin të kënaqur në punën e vetë, nuk do t'i bezdiste kush, do ishin themi të kënaqur në kuptimin e mirë që ka në punë edhe në ngërjesh, nuk e po qa do baj sot, ose ke profesionit tanë, po t'je që i mirë fill, ke puna që banë, nuk ka në një. Këpucarët artizanal ofrojnë një përvojë unike dhe të personalizuar për klientët e tyre. Këta profesionist kanë aftësi të veçanta dhe njohuri të thella materialesh dhe teknikave tradicionale të prodhimit të këpucëve. Edhe pse ka teknologji që mund të ndihmojë në prodhimin masiv të këpucëve, kërkesa për produkte të personalizuara dhe me kujdes ende ekziston. Për ekspertin e punësimit Terald Pashaj mbetet një sfidë më vete, zëvendësimi i këtyre profesionistëve. Profesionet, si çdo gjë tjetër, janë në ndryshim të vazhdueshëm. Pra, duhet mësohemi me faktin që gjërat ndryshojnë dhe profesionet dhe pozicionet e punës ndryshojnë me kohën. Pra, po t'i referohemi kohës më pashme, kur unë kam qenë fëmijë, kanë qenë pozicione që sot janë zhdukur plotësisht. Për shembull, po marrin pozicionin e furtarit, po marrin pozicionin e druvarit, pozicionin e karrocierit, që kur kam qenë fëmijë kishte kudo, sot nuk kam më. Po ka disa pozicione të cilët janë drejt zhdukjes, por nuk janë zhdukur plotësisht. Për shembull, teknik televizori, janë minimizuar krejtësisht, ose teknik lavatrishesh, janë dhe ata paksuar, ose pozicioni shoferit, më parë ka pas shumë shofer, në Shqipëri ka pas dhe shumë ushtarak, që sot ato janë minimizuar, ose ndoshta do të shkojnë drejt një minimizimi ekstrem. Pra, ne duhet mësojmë me këtë fakt, ashtu si shka ana tjetër, ka disa profesione të cilët janë zgjeruar shumë me kalimin e kohës. Pra ne kemi persona që merren me kujdesin personal, kemi trajnus që merren me shëndetin, me mendjen, kemi profesione që merren me të gjithë artin e kulinarisë. Pra, në këtë kuptim, ne nuk duhet shqetësohemi sepse gjithmonë do të ketë ndryshime. Disa pozicione do të zhduken, disa do të shkojnë drejt zhdukjes dhe disa të tjera do të zhvillohen. Të gjithë pozicionet që lidhen me teknologjinë digjitale. Ne nuk e kemi menduar më parë, për shkakun që do të kishim persona që do të merren vetëm me kontrollin e testeve teknologjike, që ka shumë që punojnë. Persona që merren me përputhshmërinë, që nuk e kishim menduar përpara, dhe janë profesione që sot kanë një rëndësi shumë të madhe. Pra në këtë kuptim, ne nuk duhet na shqetësoj fakti që disa pozicione nuk ekzistojnë. E këto pozicione me kalimin e kohës ose këto punë që përfitohen nga këto profesione do të zëvendësohen nga robotizimi. Kështu funksionon, të rinj nuk pretendojnë që të bëjnë këto punë pavarësisht një pagë që marrin momentale. Kështu që duhet mësohemi me faktin që disa pozicione do të zhduken dhe të rinj nuk do të zëvendësojnë, të rinj nuk duan të bëhen blegtor, nuk duan të bëhen buq,
nuk duan të shkojnë në mal me dhend, ku them të rinjt, edhe ata të rinjt të cilët nuk e kanë kualifikimin e duar. Por edhe ata nuk duan ta bëjnë këtë punë. Pavarësisht se dikush për momentin mund t'i paguajë. Të thoja që në mbyllje të komentit tim mund të them që pozicionet dhe profesionet duhen zgjedhur në bazë të kohës. Gjërat ecin me kohën. Ne nuk mund të kundërshtojmë rrjedhën e natyrshme të zhvillimit shoqërisë tonë. Një avantazh i profesionit të këpucarit është kujdesi i tyre ndaj cilësisë dhe detajeve. Në krahasim me prodhimin masiv, ku cilësia mund të kufizohet për hir të volumit, këpucarët individual mund të sigurojnë një standard më të lartë të cilësisë dhe një kujdes më të madh ndaj detajeve. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se ndikimi i teknologjisë në profesionin e këpucarit mund të sjellë sfida, por edhe mundësi të reja.